doutor Cacho disse se era um brapa. Po i ka ndaluar edhe gruan tani, keni marrë vesh i ka ndaluar? Po, jo, s'ka njëri farët. Ju keni... Po te u shkullte atë di... Po njerës që mund të vinin, keni parë lëvizje 200... Jo, farë, farë, farë. Po ku ka shmi? Sa fëmi kishtej? Hë? Sa fëmi kishtej? A i ka një djallë, o top gjinje, duke tre qupa. Tre qupa. Një ka në Tiran, nuk di... Nërë në vektore, nuk dhe një qërë. Ju keni vite që jetoni në këtë lagje, si keni njërë? Kanë qënë njërës problematik që mund kemë pasur në jetë? Nuk kanë qënë, njërës të kare njërës. Halë të vërë, fundë të vërë. Dimon e shkete se që. Janë të ardhur këtu ta? Ta janë të ardhur, duke dhe një kohë që ka dhe më ka shkështë të dhe. Se që shtura, se që shtura, po jam ata nërës, më këta nërës. Kanë ardhur pla, nuk kanë qenë këtu vendas. Ju e njeni personalisht? Unë e njoh, e kam patur pak më vet. Jo, shumë hire dalë. Nuk ka që njeri të e kile bërë, nuk e di se si ja ta të me gjithë shpirë. Ju me policia ju ka këtu njëri njëri? Jo, ja. Eri shesi këtu më bërë me si të qeti, ka unë e koptova më të ndaj. Të pyri? E pyti kështë? Ja, nuk këmë pjeti. Keni parë qëfar kanë zirë që aty? Keni parë qëfar mund kënë marë nga banesa ose nga ambjentet aty prancet? Po që ishte një laborator? Ore, ju e një gazetar, po... Ta një, dhe unë që ndorën, ndorën të kjera atje. Si të thotë, gjahe atje. Sa se dhe marinat gjatë, ashtë. Nuk e di që drejtim. Ose kështë të nëzitë me një fare, mua... Zotri, të një shpje ku këtë i shkurë se... O, këtë që është ta? Jo, është i gati. Po gjatë ditëve tjera, netëve, keni parë lëvizje, ja, jetarje... Sa pjestar jetonin këtu? He? Sa pjestar jetonin? Po, është... Burët grota dhe qoni. Këtë burët si jonin burët? Urda? Burët si i kësejmë burët? Aleksandër. Aleksandër. Po dhe unë, po dhe unë, po dhe unë.